Miq të mi, ju përshëndes dhe ju uroj një vit të ri sa më të mbarë. Unë kam organizuar një set oferte i cili do të vijë nga vlera 1 milion e 700.000 lekë në vlerën 1 milion e 500.000 lekë. Ky është një set që përmban krevatin Evolution, i përdorshëm deri në 10 vjeç, karrocën Harmony, në këtë rast Baby Blue, por e kemi në disa ngjyra në gjendje, dhe gjithashtu në këtë set do të gjejmë edhe govatën Momo me këmba të larta dhe me ndërruese, plus një dyshek që unë ja kam shtuar ekstra për ta bërë më praktike të gjithën. Është relaksi i bebit elektrik që lëkundet në këtë format, por edhe në këtë formatin tjetër dhe ka dhe një panel që kontrollohet shpejtësia dhe meloditë. Kemi shtuar setin Leo King, 100% pambuk edhe pse është me thurje dhe i gjithë ky kombinimi nga vlera 1 milion e 700 në vlerën 1 milion e 500 mijë lekë dhe dërgesa falas. Unë ju ftoj për të bërë rezervimin dhe për të zgjedhur ngjyrat sipas dëshirës tuaj. Faleminderit!